Baba jam martoj në moshë të re pa i bë 12 vjet. Për pak muaj mbeta shtazan Linda Bileç pa i bë 13 vjet. Për shëndetje kret juve. Shumë e vend kjo faqe, storia jem është e gjatë bollë. Po në muqa sa ma shkurt me tregu nga Facebooku i një shoqes jam. Një nën 30 vjet, jeto jashtë. Jam linde, jam rrinë Kosovë me prind adoptiv. E baba jam martoj në moshë të re pa i bë 12 vjet. Për pak muaj mbeta shtazan Linda Bileç pa i bë 13 vjet. Një natë u përla me burin dhe dola vet pishpis me hezë. Më gjithë se nuk e nifsha vendin mirë, me ndova mu që cu pak. Edhe atë natë më grabitën do maskarenje, aty jam kanë ma e reja teta. Edhe më lanë dorë të njanit që për 2 vjetë më ka majtë më shelë. Ky nuk më bëj këtë rëtura e me maltretu, veç për repshin e vetë më rujke. Veç më patë kërcnu, nëse të ndoj me ikë, ti lëndoj burin e fmitë. Ky vllamin e vet e kish kra ti. Aty nuk leshin kërkon tjetër me mprek e mu afru të dhoma jam. Pas 2 vjet ashtu, mora vesh se jam shtazan edhe vendosën këta dy me mqu në tjetër shtet e mandrun identitetin. Atje mla me vllamin e vet dhe Salinda apet bineqt. Ky më rujke mos me ikë, unë maj kem shel. Për 3 vjet tjera qashtu, unë me fmi vusha shumë pataran depresion. Derisa një dit erdhe dhe më tha, jam të dasht mu pëndu për krejt qaj kam ba. E Milan kilsirat me ata kontrabandist, ama me një kush nëse pranoj të martona me to. Unë pata shumë vujtje përshka këti qysh më bo tash kishe s'ka pas sen. Nuk dosha me një qka thojke. Nisi tu më përgjëru, tu më ranë gjuj se o shpendu, e tu më lut mja fal. S'kisha zgjidhje pranova hatri fmive mi më posht vujtjet. Kjo bo njëri i devotshëm, ndroj sjelje dhe pse ka pas kësnime pi atyne idiotav gjith i njërojke. Më lejoj dhe me kontaktu me fmit e mi të burit të par. Nisa më jetë të mirë, nisa mu dashuru në ta. Ta që kena 4 fmi bashk, elhamdrila si drita, ja kalojmë shumë mirë dhe e vlerësoj shumë si jelin e ti, si prind ashtu edhe si bashkëshort. E që tashti jam 30 vjetë më ka dal një problem, ka mik larë krejtve, këtu në Kosovë, se më ka dal për para buri i par, më thotë, leat burin e hajde bonu e jamja. Spëti që ka me bo, jam tu smu psi që kisht, du mu qmet, më tokët se u qësova pak që 15 vjet nisa me harru atë kohë të shtirë. Spëtu me pas probleme mo, as vojtje. Ky buri par edhe dy gra i ka martu mas meje. E buri që e kam tash për mu e për fmi, e la ullë të këqia se u zu punën e krejt mirat i ka. S'po diqka me po shumë pëtutna, jam shumë gjendjet keqe. Për burin e parë thjesht, një respekt e kam për to. Nuk djej diqka ma shumë, ama ky po më thot kur mo s'ka me t'lon rahat me atë banditin me jetu. Am këshilonin e kush ka me po veç shmit më dhimën se kjo jetë po më shpif e kisha dhon fund me njëherë. Falim deri për kretve, ju uroj fat dhe dritë shmëri të gjitha femrave.